Super intervist. Dalipi, Dalipi. Super intervist. Bravo. Duhet të qëndrojë Silvinho për ta përmbyllur emisionin. Patjetër, patjetër. Shko. E meriton. Është e meriton për vetë punën e tregojnë faktet, e tregojnë rezultatet, atë thash edhe më parë, të më tronieri, puna e tronierit matet me rezultate. Ti mund të bosh lojë të bukur, mund të bosh kështu dhe në fund fare nuk e merr atë rezultatet që pret, atëherë normale je ngelesh po punë, kështu që edhe shokut të i them... Jam dakord, me Mondin dhe me Erin, ai është e mira tri, po dhe po iku s'të vdesim ne? Jo, absolutisht. Sa të pa për një. Do të përshu pra të përë lista. Gjerdi, po ti me ndonë se mund bëhet një ndryshim, të kalim një trajner shqiptar, apo duhet vazhdim të linjë? Qiko, unë e kam thënë dhe një tjetër që zgjedhja që ka bërë Federatë Shqiptare shkon në një linjë me kombëtarin tonë. Do të thënë, një trajner që do të rritet, një kombëtar që do të rritet dhe me atë që ka bërë si sportist, me eksperiencën që ka pasur pamërsisht se si ndihmës trajner, them që po rriten bashkë, kombëtarja jonë bashkë me teknikun, mua nuk më pëlqejnë duke qenë teknikëve të ndryshime të shpeshta të teknikëve, s'më pëlqejnë dhe dëshiroj të konfirmohet. Pas e halin tëndë. Do kontrata 3-vjeçare me klauzule që edhe nëse unë betë, të letë që ndroj. Edhe Gerti pas e halin e vetë. Po, pa tjetër. Okej, Indri, se folëm shumë për Francën e përgjithësi për Europianin, po dëmë thua shpak tani këthejemi dit në retrospektiv si e përjetove ti Shqiprinë. Tre ndeshjeve që pëm në Europian. Ishe i veshur me panelti? Jo, nuk ishe se isha këtu, nuk lëviza dot, nuk isha në prishmërit madhe. Madhe isha të ata që bëja pak humor me rrëth shumë ngushmish, në sensin që apo do të dërafim, do të dërafim atë. Dhe kur qunë aty në fush, sincerisht, do me thëmë, prandet thash në fillin të emisionit, emocionet më bëjruan aty. Do me thëmë, të gërthiturat, ndjesia, habitet me vetën, dhe me thënë, mashkull, 20 e kusur vjeç, ketë këto dhe emocionesh, po ja, pra kjo është magjia futbolit, e kam përjetuar në mënyrën më të shkëllqyër të mundshme. Me një loj keqarë dhe të vogël, për Italinë, që nuk mundëm të t'i merë një barazim, ajo gjujtja e manajt mund t'kishtë e hyrë, atje me Kroacinë në 2-3 minutat e fundit, kur, dhe me thënë, ngelli topi në këmë, që mund, dhe me thënë, sinqerisht, dhe një loj keqardhje nga kolegë të Bogdanit edhe të zotrinjve këtu, pra njerëz specialist që më thanë që trajneri Silvinho, me gjithë meritën që pati për të menaxhuar grupin, se është zotrinë thonë që është menaxhimi i dhomës zhvezës rreth parë për para skemave teknike, gjithsesi nuk arriti do të vërë ekipin në funksion të brojës për të zbërthyer dhe për të çliruar komplet potencialin e brojës. Po mirë, kjo është kritika që... A i në Europian vajti pa brojën? A? Tani... Se, pra ndaj, se të dhomat e zhveshjes, po dhe nga këtu fillojnë dhomat e zhveshjes. Dakor, me dakor, ti do të aludosh që broja nuk është se unë prit mirë dhe nga shokët e skuadrës, edhe nga të gjithë. Unë... Ok, dakor. Por... Ok, fajle me ka... Më ka emocionuar shumë, ishte një super ekip, dhe më të ishte një... Okej, Glenn, se me qënë se jemi në fund fare, normalisht ke qënë atje për të treja ndeshjet, kë ke përjetuar ti personalisht më me emocione, edhe që në momentit e himnit, pa diskutime, pas edhe gjatë sfidës? Kam fare dilema, jam i qartë, unë kam përjetuar maksimum golin e Klaus Gjasulës, dhe nuk është thjesht golin që kam përjetuar në Europian, është golin që kam përjetuar më shumë në gjithë jetën time që shoh futbol. Përfshi edhe kombëtarën, përfshi edhe klubët, përfshi edhe skuadrat që jemi të tifozë që fëmijë. Unë emocion më të madh se te goli Klaus Gjasulës, si pata fatin të isha dhe ku hynë lojtarët në fush. Po. Pra nuk në atë moment zbrita nga postacioni i komentit, ku ishim pak në krah të fushës dhe erdha më në mes për të bërë intervistat që janë direkt super flerë sa përfundon ndeshja dhe UEFA të kërkon gati 10 minuta para ti jesh aty. Dhe pas shumë mirë momentin kur topi erdhi Klausit. Kur Klausi shënoi golin është emocioni më i madh që kam përjetuar në jetën time, edhe nga miqësia që kam me Klausin, por edhe nga fakti që ne barazuam një ndeshje që nuk do ta humnim, që luaj të mirë, që na vinte shumë keq, do ishte shija e hidhur, po të mos merrnim një pikë atë ndeshje, ishte goli i Klausit. Për Silvinho e prekët, Silvinho mos harroni që ka 12 ditë nuk ka më kontratë. Normalisht do trajner duhet të rinovonte. Fakti që nuk ka rinovuar, do të thotë që drejt ikjes. Pastaj do më thënë indisët aty të qenë vilma, pasaj nesë mund dalë lajmi që ka rinovuar dhe nga bjenë gjitha ludimet poshtë, po ideja është që unë jam atë që thotë eri, jo vetëm që duhet vazhdoj, po në këtë moment të vinjë trener tjetër, sa të filloj edhe i me idet e ti, të ndryshoj, e me radhe, patëm një rast me Panucci që shkoj
Në mos po e mos dish ai do të shkojmë ta marrim pengun atë. Jo, më zor se marrim me parë çka klauzula shka ta itali. Do të marrim me bukë. Ai pjesën e. Po morë pengun do ta mbash me bukë. Okej, se jo, përmendi Gjasulin ja, vetëm një sekondë lutem. Bogdani ishte edhe një gol si rishpërblim ai në që i ndodhi Gjasulës, ë? Për gjithë ato që bëri autogol. Për gjithë ato që bëri se normalisht. Bëri autogol. Bëri autogolin dhe ishte kompensim. Po. Ishte vetëm. Se autogol nuk është sikisht faj tek autogoli si. Jo, vërtet, megjithatë them domethënë një lojtar domethënë një lojtar kryesor këto vitet e fundit me ekipin kombëtar, një lojtar domethënë. Timin evropian në stadiumin ku ka luajë, do të ishte shumë element që rendon me gjasësinë dhe faktikisht po. Kam një pyetje shumë të shpejtë. A dini gjë ju pse ishte bërë kontrata Silvinho kaq me këtë kohë zgjatje dhe nuk ishte bërë më gjatë se kaq? Sepse Silvinho nuk ishte ai trajner i madh. Ai po Silvinho dështoi atje ku ishte. Milionin, hë? Po, milionit, ti e di ke mirë, pyetjen e ke. Tre muaj pra. Ke shumë sakt. Mbaj në sa mbaj. Ai dështoi atje ku ishte, ishte zëvend në një vend tjetër. Erdhi këtu dhe u rit me skuadrën e federatës, ishin të ulta, kaq. Erdhi dhe u rit me skuadrën tonë. Dilma në fakt nuk dua as ta zgjas se do të marr kohë, po. Ai tha presidenti Duka që kontrata i është bërë oferta që në janar dhe ende nuk kanë vënë, thotë që është një krah që nuk rinovon. Po nga e presidencës, është bërë oferta që një anarë për të vazhduar. Është ai që ka mbajtur pesull. Lirim, nuk do e mbaj me zorë, se jemi në fund, pa diskutim. Nësë mbaj mas lirim me zorë. Jo, më bajtë skardë tani. Është me pushim. Okej. Mirë. Mos është në jatë. Jo, Lirim, po nuk në erdhë, nuk di shkëmë. Jo, para se ta mbyllë emisionin, pyetja fundit, Eri, shkurt, kush e thyen rekordin tënd? Aslanin, dështë? Askush. Unë them Sulmus. Sulmus duhet jetë se të bëllë, mendoj Broja. Le të shpresoj. E fajrë, e fajrë, dhe edhe në fillim në intervjis. Mirë, ne kemi ardhën në fund të Eurocup Nights edhe për sot, falendëm gjithë shtuarit tanë për analizën e gjithë ka që kemi biseduar së bashkën, atë kësejmi të martën, më nën koriku të kemi zbuluar edhe finalistin e parë të këti edicion. Natë në mirë. Natë në mirë dhe mirë të akofshem. Emision mundësohet